Në atë kohën tonë, u ardhë musafiri, musafiri u ardhë, u konë gjendje, u me lyp miell, miell, e me përcjell ato. Sot, s'ki çka shka, ku shkon? Pasha musafin, nga kush në dyjet Zotit shembull bon. iPhone-in dorë, vete, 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 te ti që rrojnë sytë. Pej Marici. Unë e Muharrem në Marici jam. Ju marrë që 70 vjetë qëtu. Mirë po kemi pas pleq e kemi respektuar njëni tjetrin. Tash as ka respektim, as çka ka unë lumi Zot, jo, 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 jo. Secili sheh në veti, e do ma qenë mako, nuk e ka ashtu. Thasha Zotin kur folke i maqme, tonë në gashë. Kush zonë së bojke? E ma shumë në imësim, e ma shumë sa i. E beli vëlla kanë pleqnu hallku. Bezbeli e kanë shtyp njëni tjetrin, shembull. U konë fukare, e ka mojnë zingjinin, e ka mojnë zingjinin, me pule me vite, edhe e kanë shkel. Jënë konë të budalli fort. Mirë po jo s'ka pas kështu. Jo po bëhet kë, jo s'po bëhet kë, jo po bëhet, po i zgjedhje, ja ne, jo këne. Po që atë që ato zgjedhje, jesin që i jetë qështu. Po pore, po. Që i keni zgjidh në atë kohën e ju, mosmarrëveshjet? Në atë kohën tonë, u ardhë musafiri, musafiri u ardhë, u konë gjendje, u ardhë me lyp miell, miell, e me përcjell ato. Sot, s'ki çka shka, ku shkon? Pasha musafin, nga kush në dyjet Zotit shembull bon. iPhone-in dorë, vete, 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 te ti që rrojnë sytë. E atëhere, kur ka fol domaqini, ka fol për një me, për një me, jo, 40 e kusur rob i kum pas babgjyshi u kon, odën e ka pas. Kur hike, apo besa edhe kijet e zjes, e luhatshin qafën, që e ditshin që i domaqin, a jo insani, si djali, si nipi, si... E tasht jo, tasht e kanë marrë me përkom. Po që aty të ka marrë malli mas shumë të për atë kohë? E për atë kohë, për në qatë kohë që të rënajsh, na kemi pas, nuk kemi pas fukara ju, kemi pas të më të mirat. Sa të mirë? O veç tre i kam, se i po pak në Gjermani, që ashtu, thash mos, edhe, me thonë drejtën, koha e sotit ma ka hup mue krejt. Ty një bre keq e ma keq. Zoti rahmet boft. Allahi rahmet boft në shpirt budall, budall për tuk, për meq, për me vra vëlla. Po pasha me Zot që ma ka në shpirt e trup. As e kum qyrë megjën, as e kum qyrë mallin, as e kum qyrë tokën. Çka të bon veç drejt, drejt, Allahi drejton. Pse ka humbë që ky interesimi? A? Pse ka humbë që ky interesimi mes njerëzve? Ka vise, mos e do që shajnë, gjelezia. A ka vlla që e ka maru shpinë tre katë. Dhe pse marojk? Hajde të maroj edhe. A me një mua? Jo. Jo, jo. Jo, kjo ka pa drejtësi, farte, farte, farte. A po ndikon edhe papunësia këto? A? A po ndikon edhe papunësia? Bes, ndiko, po. Ekonomia e keqe. Dajmë, bre, u shku qështu, dajmë, e me dit, me dit, bre, Albin Kurti më ka pas në fazit, në fazit më ka në kontrol, e kum pas thaqin pasha Zotin, e kemi bo një farë muhabeti, mirë po, u prishën, u prishën, total, se koristi, koristi ta. Sot, më ka morë 3-4 rruga, Kom pare pasha në zet, nipat, stërnipi mu ka bo. Stërnipi mu ka bo. E marr e qes, o babush, o babush, i nxjerr ka 20 euro e jepi. Babushi pare, hala 2 vjetë si kam. Thash Allahi t'i lasht me e qysh u të fillosh ma mirë. Po, ju drejtësi s'ka. Se kur, Allahi, s'jam iftjaq, për kur gjo, hiq, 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 absolut. Qa kom po në për zllëvi, qa kom po im kom marakli. Ma në qeti pare, në krejte, në krejte, në krejte, 20 copa i kam, të li fare, të li fare, që mu kanë gjitë syni, gjepin se kom kon syje. Fëmijët i ke në Gjermani, apo? Jo, pasha zotin. Po, këto. Këto dy djem e një vajzë, po. Cila u konë sakrifica ma e madhe që e ke bo të njëjtë? Për familje? Sakrifica e madhe, unë kum punue pak jashtë, në Gjermani. Jam shku para 60 vjetë, mirë po s'um nejtë. Se merrna me gje, non stop, pushkën ka, kur s'ka një më arreni, a ka, a s'ka. Jo, jo. Hije, se kom pas rrethonën që ashtu. U bon mi gjallarte, u bon djemte, u bon nipate, edhe që ashtu që e kom qu kohën, jo keq. Po pej që më digj grua, që 5 vjetë, ini për gjatë, e kom unë që këtë. Thash, po hartë ka koha, nuk me nue, a mund shkoj në shpia jo. Pleqnia, po, A i një mirë më shëndet është. më mirë ju më konë, po erdhën do më shafë. Si këto, po, ma në gjithën një farë hasallaku, po, ku, edhe besë s'ja dhajsh në dërën, ty qysh. Marrë të keq, po, je kum rujt vetën. Qysh po i shet është qëto vrasjet që po ndodhen mes trive, mes familjarëve? Amo, të kufti ti. Një fëmi me vetë, o hater. Me uqu për madh, me uqu nonën bre me mytë bre. E o, ku, ku. Ja, kur po i bëjka një kohë, inshallah i bëni, e mani shnetën. E po lek ka njeri. Me pre një nonën, me pre vllon. Ku shkon mo masni? Qka i vjen mo? Qka? Kun, një kushëri nashta pezgati, kom gulës, me e gjatë me shtyr. Po, zoti s'ja ka dhënë të morën kur. O, bacere gjoja, pse e shtyne që të meqë? Ashtë e kjo, tha po, më do të ma drejt. Po drejt që atje, drejt që ka drejt, qysh ashtu, qysh ashtu. Ja puni zoti, qysh ma zi. Koristin si të qysh. Edhe këta që ashtu, që ashtu vallahi. A po ndikojnë sot edhe telefonat? Kush, po pasha për min, a, se ti bre, e mëra mjaft, si radio lidhja, po, që të tepri po më duket. E jo më i dhe ti, dhe dhe, këtu nërë, ta ka përcjell mësafirin. Shtatë katune i kum pas dajt në të gjecë, se i ka qitë, pashishi i ka qitë në përkodra. Vetë, të vetë, i ka qitë kua ma rrafshi që është mirë. Edhe shkojsh në daj, 7 ditë nalsh. Kur më njëtë, s'u më dhajshin izë. U mërzit ke nona, e ngratë. Telefon s'ka pas atëherë. Me gjenë, a u më harremi mirë. E tasht, 7 ditë, me më dhonë 7.000 euro, mos me pas kerrin, ty ben muj daj daj, po s'muj me nejt. E kom dashni e madhe. E trit që po dalin jashtë? Trit? Po. Trit do po vyjnë, do s'po vyjnë. Kur gjo hiq? Vallahi, ai i pa men, as ka për jashtë, as ka qitu. Se mundet me prodhue, mundet me vyjte, mundet po kryet për pjetë. iPhone, bojnë deshje, haj, mo zë ma keq, haj. Që në Vranjec, të më pa, në të të ledincë bre, se njënën onë iPhone, tjetrën vëllon. E që kaq. Faleminderit, Alqo. Me nërë që ufshi, e njefsha mirë po juve. Faleminderit, gjithashtu.